Fillimin e premtimit për vitin arshëm është që nëse fitojmë një vend nga këto tri, sepse një shpirt ushtarak, nëse nuk pretendon të jetë generali ushtrisë, ose generali ushtrisë, ose i policisë, ai nuk e besoj që e ka shpirtin luftarak. Për atë arsye po them që ne po shkojmë këtu për me marrë vendin e parë, dhe nëse arri këtë që duhet patjetër shumë punë, shumë sakrifice, shumë përgatitje, do ta sjellim dhe në Kosovë spartanin. Domthonë qëllimi jem i maksimal dhe përfundimtar është që ta sjellim këtë garë të zhvillohet për herë të parë në Ballkan në Kosovë. Ka mundësi, i ofron kushtet Kosova për... Asgjë nuk është e pamundur. Asgjë nuk është e pamundur. Gjithçka që mendon është e pamundur, vetëm bëj hapin e parë dhe fillo të luftosh për atë.